Me Sherin apo me Sherin Snajperin, se si njihet në opinionin e sportdashtë të Shkodranë, një intervistë pikërisht në prag të ndeshjes të supersfidës së Superligës Shqiptare Vllaznia-Tirana. Sheri, ka informacione se këtë radhë do të jetë një super spektakël në Loro Boriçi, fal organizimit që po bën grupimi juaj i tifozëve. Po, është vërtet, ka shumë ndër. Po, kemi më bën diçka të veçantë. Se për këtë praknishës Vllaznia-Tirana, që do të duhet ditë është të nërë një, përse që do të nështë në gjithë spektatorët. Dera ditë do të jetë surprizë, sepse surprizët dhe nuk të regohen. Ditë që ka më bëhë, si jo dhe zdo kështë në stadionit me po. Pra ne e këna vendosë me po në eshën me Tirana, që duhet klasikë e futbolë shqiptarë. Por e që si të në Vllaznia. Surpriza Tirana e tifozëve Shkodranë ndaj Vllaznis nuk ka munguar, por këtë rallë do të jetë në aspektin e dekorit. Po, diçka dekor edhe diçka, si ta them këtu, një furnizim për çunat në fush, kështu edhe për tifozërinë në shkallë saj ose pe shtëpi, si shumë mund ta djegum nga shtëpia, sepse ti pas pasysh edhe Covidi po bën punën e vet, na ka bën analizë të gjithëve. Edhe kjo organizim, pra dhe kjo surprizë, ju keni menduar si tifoz, mendoni se do të ndikoj drejt për drejt tek skuadra, tek atmosfera për ndeshjen e rradhës me Tiranën? Po, besoj, sepse Power Dome është zgjidhje e ekipit gjithmonë, pra kur mediat nuk ishin pranishme ose tifozat nuk ishin pranishme në stadion, kur në momentet më të fshija kësaj për fatin e keq, nuk ndosim Power Dome që ka më mos erë. Dhe për histori ka vazhduar të ndjek Vllaznin gjithmonë dhe ndaj do bën një banderë shumë të bukur, diçka të madhe, vetëm për Vllaznin, për skuadrën tonë së emrës. Në radhë tifozëve Shkodranë, cili është optimizmi apo parashikimi për këtë ndeshje, besoni për fitore? Po, absolutisht, unë kam besim shumë të djem, sepse këtë e në gjitha të mungesës që kishna me Skënderbeun, të një do i kene në dispozicion, që pas parashikisht mungesë të Izaeshkit dhe Imamit, Adilit në ndeshjet dhe kaluara, të një këtë e në fushë, dhe shpesoj të këtë e dhe Marko, sepse i mungon shumë ekipi, sepse është njërë në artilleri që se unë e them vetë në gjytjet e tia, spektakulare. Krasë të tjerave, pragneshja Vllaznia-Tirana do të shërbej edhe si një ditë simbolike për të kontribuar ndaj tifozit të shumë të njohur të Shkodrës, Mondit, që pakalon në momente të vështira nga ana e shëndetit. Po, është e vërtet dhe për këtë kemi menuar bëjmë diçka të bukur për Mondin, paktën të japim një kontribucë ato pak Mondi, sepse të duke parë parasysh se Mondi nuk është në gjendje që të përballojë gjitha, të pas parasysh se e vuan edhe nga diabeti, paktën të mësojmë ilaçet, insulinat apo diçka tjetër. I bëthire për lidhjes të vozës Shkodranë, sidomos këtu që janë në Europë, të një mëjmë sada pak mes mund që qatë kemi. Edhe në sitifo grupë dhe t'jemi pa mundi gjithmonë. Dhe kemi menur bërë një surprizë të njëshme Tiranën, këtu në Shkodër, ndaj Vllaznisë dhe të marrëm dhe mundi me vedi. Dhe dhe t'i pranishme në Shkodër së dhjumit. Pra është qësë Covid-i, daj të gjithë një lomë aty në veçanë, i vetëm për mundi. Sheri, faleminderit intervistën dhe shpresojmë se kjo organizimi juaj do të ndikojë në atmosferën e skuadrës kur çmbluar për një fitore ndaj Tiranës. Faleminderit shumë edhe juve Gaspar, ju përgjigjoj për ftesën tuaj.